Prej fillimit të qershorit, Shqipëria ka përjetuar temperaturat e larta mbi 42 gradë Celcius. Situata e të nxehtit në vend ka krijuar shqetësime për qytetarët si dhe turistët, megjithëse pritet që moti të qetësohet. Piku i të nxehtit do të vijojë me një rekord ditën e nesër me deri në 43 gradë Celcius në zonat si Elbasani, Perati, Cerriku dhe Kuçova. Nesër do të jetë dita e fundit e valës, edhe pse do mbaroj me këtë punë, dita e mërkurë do të sjellë 5 gradë rënjet me një hershme në vlerat maksimale dhe parashikohet që në fakt që nga e mërkura dhe deri në fundjavë ne të kemi rënjet të temperaturave ku presim vlerat e larta, por jo vlera ekstreme, ku maksimale do të jenë më pas rreth vlerës 35-36 gradë, maksimale në rand territori, moti do të jetë i thjellët, vrasira të leta dhe kalimtare, pas ditës së martë që nga e mërkura me prezencën e parametrit erës, me njëherë do të ndjejmë edhe atë freskun e munguar prej të paktën që kemi patur një mot mbytës do të voja për 3 javë. Java e pare korrikut ishte më nxehtë e regjistruar ndonjëherë, si pas të dhënave të organizatës meteorologjike botërore, ndryshe nga zonat qëndrore dhe jugore, zonat veriore kanë pasur një freskim dhe një rënje të lehtë të temperaturave, duke bërë që në zonat Kukës, Lezhë, Shkodër, vlerat maksimale të jenë 38 deri në 39 gradë Celsius. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka hartuar gjithashtu disa këshilla të thjeshta për të përballuar ditët e nxehta të verës, si dhe për të ndihmuar në reduktimin apo ulur efektet negative të temperaturave të larta në shëndet.